i bëjmë gjërat letër për t'i lënë letër. Ne jemi parti e vendimeve të mëdha. LSI-ja ka bërë histori. Dy partitë e tjera, më falni t'ju them, janë dy parti natyrisht të ndryshme, po janë dy parti me kontributin e Enver Hoxhës. Njëra e të privilegjuarve të regjimit dhe tjetra e atyre që persekutuan për 50 vjet dhe që përbënte bazën sociale të Partisë Demokratike të kemi dhe zotin Budinaku. LSI-ja është bërë me po, po, jo, jo. Nuk është bërë me gënjeshtra, nuk është bërë me mashtrime. Partia e Lirisë do të bëhet më fort se asnjëherë. Me po, po, me jo, jo. Të nxjerrim mësime nga këto gabime tragjike të këtyre viteve. E të hymë punës të gjithë me një ritëm të jashtëzakonshëm. Unë nuk jap fjalën se në rrjetet sociale, nga 100% Facebooku, Reach, nga 450 Instagrami, nga 350 ato tjetë e tjerë, do shkoj shumë shpejt. 300%, 400% Facebooku, 1200, 2000 ca e tjerë, e ku di unë. Nga të tjerët, dua, sikur 10% të arrisin, 20% të arrisin ato të tyren, apo jo? Jemi forcë parë në mënyrë të pa diskutueshme. Nuk dua të gjej më nga të rinjtë përgdhelur. Kanë mandate për fajësimi me gjakun e sakrificën saj bonos. Me përkushtimin e zakonshëm të brunave. Që duhet ishë në tonë këshilë. Që tonë po, jo po kemi kohë, jo po jemi në punë. Jenë punë. Po në punë, zotrote, nuk e bën një mesaj do të? Zonë nga Klevis Balliu. Dhe tërpët këtë partijet demokratike që nuk ka këshiltarë si Klevis Balliu. Që nuk motivon njerë si Klevis Balliu. Që majti 2 vjetë i vetëm një miting atje të unaza. 2 vjetë. 2 vjetë të rishtu në Hotel Tirana, ta është e pishë lodhesh. Po 2 vjetë shkosh atje për ditë të mbash njerëzit, të kujdesesh për njerëzit, të shkosh komisariate, shkosh për gjykata. E pra, ne na duhen njerëzit e diblushi, që kërcejnë mbi policët e regjimit. Ne na duhen opozitarë si Klevis Balliu. Ne na duhen luftëtarë si Lefter Maliqi. Që ju të regoj këtu, çdo orë takon njerëz, çdo orë kërkon lidhje, çdo orë është non-stop në vizje. Na duhen njerëz si Erisilda Kuçovës. Çdo ditë më prezanton me 2-3 gratë reja. Jo vetëm nga Kuçova, po që shkojnë Kuçovë për arsye pune. Që bëhen me partinë e Lirisë. Na duhen sa më shumë si Valbona Basho, e ku të gjëndër, dhe palodhur. Na duhen si Besi Jastirit. Dhe na duhen të gjithë. Por ajo që na duhet më gjithë është integriteti. Ne na duhet kushdo edhe një vot e vetme. Por, integriteti është shumë i rëndësishëm. Sepse ua kam thënë, po a them prapë. Mos e kini mëndjen të zerot, se zerot si vinë edhe ikin. Kini mëndjen të njëshi. Se po i ku njëshi,
edhe ta mbyll me turp. Përsa e takon shqetësimin për Silva Cakën, Silva Caka është mbesa e rojt popullit që ka derdhur gjak për shlirimin e Tiranës, është mbesa e bashkim Cakës, kolegu tim deputet, nuk është në këtë parti për arsye krajnore, është të parti sepse e ka amanet nga babai i saj që të mos e të rathoj i lirë metën. E ka amanet nga babai i saj që të mos e rathoj i lirë metën. Si Zvalbona Basho e ka amanet nga bashort i saj që të mos e të rathoj i lirë metën. Dhe që kur nuk të rokiti në shpinë e Lirmetës, as ajo, as bashort i saj, edhe pse ishim shumë të afërt, sepse gjitha problemet dhe adhët tyre i zgjidhin vetë. Ndërsa shumë tjerë, nemën e Lirmetës kam bërë kërdin dhe majnë përgoj Lirmetën. Dhe nuk ka tregova kot edhe historit takimin këtu me komunitet nga Skapari, diritura Gollin, se si e nëzori jash nga shpia, atë zonjën, pse i përmëndi Shef Qetpeqin, sepse Shef Qetpeqin e kështë pas mik, e nuk mund pranonte në shpinë e ti, në prani ti, të cënoj një mik. Kështu që të ecim për para, Partia e Lirisë është partia e saj vajzës 19 që dritës, dhe është partia e nën Selvisë që do t'jap dritë, shpresë, gjithë Shqipërisë. Dhe kushdo që të punoj, që do të punoj, punon. Unë tani kam bërë kartë vizitat, ku do të, ku dalë, ku takoj, që njerëzit të përshëndesin, japë kartë vizitën, urdo Facebookun, më mbështet Facebook, të lutem. Tjetër, më dërgo në WhatsApp, numrin tënë, ja ku e ke, dhe ku këthejmë, në zyrë, apo, ku do shënoj numrat dhe u përgjigjem njerëzve. Ndaj, në këtë konvent do të marrim një fuqi të jashtëzakonshme, një energji të jashtëzakonshme dhe do të jetë një konvent që do të shënoj historinë e Shqipërisë. Kush ka kandidaturë alternative për zëndës president, zëndës presidente për në konvent, sepse nuk do të dotohet zëndës presidentja apo zëndës presidenti në komitet, do të dotohet në konvent bashkë me kandidatin për president. Ta pareqesi, jeni të mirë pritur. Gara na bën mirë, na bën më të fortë. Faleminderit. Faleminderit kryetar. Vazhdojmë me pikën tjetër të rendit ditës, që është përsërisht fjala për ju, pasi të paraqisim. Ndoqëm fjallën e kryetarit të partijës së Lirisë, zotit Ilir Meta, gjatë mbledhjes së komitetit drejtues kombëtar, ku kryet fjallë ishte nepotizmi si nga ana e tij, por gjithashtu edhe bashkëshortes dhe deputetes Monika Kryemadhe. Mirë, hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak.